Kosova është bërë shtet që 16 vjet, edhe pse një shtet i ri asaj nuk po i mungojnë vizitorët. Vetëm vitin e kaluar vendin tonë e vizituan mbi 300.000 njerëz. Sipas Agjencisë së Statistikave të Kosovës, vendet që më së shumti i vijnë vizitorë në Kosovë janë Shqipëria, Gjermania dhe Zvicra. Ndërkaq nga qytetet që vizitohet më së shumti në Kosovë janë Prishtina, Prizreni dhe Peja. E arsyet e vizitës së mbi 300.000 personave sipas ASK-s janë vizitat familjare, pushimet, si dhe vizitat për biznes.